formularët e parë për pronat e Lulzim Berishës e Ardian Çapjes, reagon familja e Berishës. Pronat janë nën sekuestro, s'ka ardhur asnjë formular. Zgjedhjet e 30 qershorit, delegacioni e nivelit të lartë të Këshillit të Europës vizit faktmbledhëse, meta Shqipëria ndodhet në një krizë përfaqësimi. Naftëtarët e Ballshit vijnë protestat, bllokim rrugësh e paralajmërim për grevurie, duan pagat e prapambetura dhe rinisjen e punës. Albin Kurti nis me dorë të hekur detyrën e kryeministrit, porosi ministrave ka rigën e keni, por më shumë duhet të rini në këmbë. Përshëndetje e mirë se vini në këtë hapësirë informative në Radio Televizionin Ora. Njësia speciale, operacioni Forca e Ligjit ka dërguar formularët e parë, të cilët në fakt janë dërguar disa personazheve të njohur të botës së krimit, bëhet fjalë për Lulzim Berishën, Ardian Çapjen dhe disa emra të tjerë në Vlorë, Durrës, Shkodër, Elbasan dhe Tiranë, të cilët duhet u përgjigjen pyetjeve të OFL-s lidhur me burimin e pasurisë së tyre. Ndërkohë, pas shijakut, forcat speciale të OFL-s kanë zbarkuar edhe në Shkodër për sekuestrimin e pasurisë së një tjetër grupi kriminal. Njësia speciale operacionale Forca e Ligjit ka dërguar formularët e parë në kuadër të zbatimit të paketës anti-KÇK. Bëhet fjalë për disa nga personazhet më të njohur të botës së krimit në disa qytete. Zyrtarisht OFL bëri të ditur se ka nisur formularët për deklarimin e pasurisë për Lulzim Berishën dhe Ardian Çapajin. Ndërkohë, burime pranë kësaj njësie speciale bën të ditur se pyetësori është dërguar edhe disa emrave të tjerë të njohur të krimit në Vlorë, Elbasan, Shkodër, Durrës dhe Tiranë. Lulzim Berisha, Ardian Çapja dhe personazhet e tjera të krimit duhet të përgjigjen pyetjeve të formularit të dorëzuar nga OFL për të justifikuar pasurinë e krijuar ndër vite, ose në të kundërt ato do të sekuestrohen. Çdo biznes, mjetet motorike, tokat në pronësi të subjekteve administrohen nga Agjencia e Posaçme e Ministrisë së Brendshme. Vetëm banesat mund të vazhdojnë të përdoret për strehim, por as mund të shitet, as të blihet apo të jepet me qira nga subjekti. Pas formularit të dërguar nga OFL-ja për Lulzim Berishën ka reaguar avokati i tij Detar Hysi, duke deklaruar se klienti i tij ka vetëm një bar kafe me qira dhe një autobot që shpërndan naftën për anijet, pasi të tjerat i ka sekuestruar shteti. Të gjitha pronat e tij janë sekuestruar nga gjykatët e të gjitha shkallave dhe kanë kaluar në favor të shtetit. Ka vetëm një biznes kafe me qiratë, cilin e ka të regjistruar në QKB. Ka një tjetër biznes për transportin e naftës në anijet brenda portit Durrës. Bizneset janë të regjistruara me NIP në qendrën kombëtare të biznesit. Formulari i OFL për deklarimin e pasurisë nuk i është dorëzuar ende, sapo të mbërrej do ta plotësojmë. Berisha u dënua në vitin 2012 me burgim të përjetshëm dhe u lirua me kusht në vitin 2016, ndërsa Çapja është arrestuar për tentativë vrasje të punonjësve të policisë. Ndërkohë, një ditë pas aksionit në Shijak, forcat operacionale Forca e Ligjit ka zbarkuar në Shkodër për të ndërhyrë në një subjekt që cilësohet rast emergjence. Bëhet fjalë për sekuestrimin e pasurisë së një prej grupeve kriminale të Shkodrës, të cilët dyshohen se kanë përfituar nga aktiviteti kriminal. Aksioni anti-KÇK i qeverisë ka mbizotruar diskutimet në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Integrimit, ku deputetja Rudina Hajdari kërkoi që veç bandave të sekuestrohen edhe pasuritë e dyshimta të politikanëve, ndërsa kryetari i grupit Partisë Socialiste Tauland Balla u shpreh se qeveria ka dëshmuar vullnet në luftën ndaj korrupsionit. Në takim gjithashtu u prezantua edhe një raport i Bankës Botërore që thekson se në vitin 2019 fenomeni rishfetit në Shqipëri është dyfishuar në raport me vitin 2013. Kryetarja e Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian Rudina Hajdari kërkoi që krahas pronave të grupeve kriminale që janë bërë objektivi i ligjit anti-KÇK, duhet të sekuestrohen edhe pasuritë e politikanëve. Ne duhet bëjmë patjetër çdo gjë të mundur që të rikthejmë besimin në politikë dhe kjo nuk mund të forcohet dhe të arrihet pa luftuar korrupsionin politik. Akuzave të Hajdarit në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Integrimit ju përgjigj kreu i grupit socialist Tauland Balla, i cili tha se qeveria ka dëshmuar vendosmëri në luftën ndaj korrupsionit. Betejë jon me korrupsionin ka vijuar. Raporti Transparency International është një çështje e perceptimit pra, dhe detyra jonë është që betejën ta fillojmë. Ndërsa ministra e drejtësisë Etilda Gjonaj e konsideroi vitin 2020 si një vit vendimtar për ngritjen dhe funksionimin e SPAK.
Me ngritjen e SPAK-ut tashmë ka filluar një kapitull i ri dhe rezultatet që presim për luftën kundër korrupsionit, mendoj se viti 2020 do të jetë një vit shumë i rëndësishëm, një vit vendimtar për sa i përket zbatimit të reformës në drejtësi. Edhe pse bazuar në raportet, Shqipëria paraqitet si një vend shumë i korruptuar, Ministre e Ekonomisë dhe Financave Anila Denaj tha se duan parë se sa të bazuara janë këto konstatime. Unë do të vlerësoja shumë të dija bazën e informacionit, pasi shumë e rëndësishme është kuptojnë që nëse kjo bazë informacioni është me perceptime, atëherë është një element që duhet ta gjykojmë. Nëse është me denoncime, unë do të mirëprisja këtë raport sepse Gjatë mbledhjes, pjesëmarrësit sollën në vëmendje një raport 6 vjeçar të Bankës Botërore që thekson se frekuenca e rishfeteve në vitin 2019 është rritur 2 herë më shumë krahasuar me vitin 2013. Ndërkohë, kreu i qeverisë Edi Rama i është përgjigjur me një status të veçantë të gjithë kritikëve dhe mosbesuesve ndaj paketës anti-KÇK. Në Twitter, Rama shkruan se jo vetëm Partia Demokratike, por edhe plot analisti kundërvjen kësaj pakete duke cilësuar një përçartje kolektive. Sipas Ramës, anti-KÇK-ja është reagimi i duhur në kohën e dur dhe se ky ligj special është frymëzuar nga dashuria për vendin dhe vullneti i hekurt për të shkatruar burimet financiare të krimit. Koha, sipas Ramës, do të provoj përsëri edhe njëherë se dashuria për vendin, vullneti për ta bërë shtet modern Shqipërinë, vendosmëria për t'i rënë me kokë mureve të vjetra, do të fitojnë mbi hipokritët, dembelët e parazitët që jetojnë me llafe, gënjeshtra e broçkulla, duke e helmuar shqiptarët. Kritikët, sipas Ramës, mes krimit e qeverisë zgjedhin krimin. Zgjedhjet e 30 qershorit kanë sjellë në Tiranë delegacionin e Kongresit të Autoritetit Lokale dhe Rajonal të Këshillit të Europës. Me kërkesë të presidentit Meta, ata po zhvillojnë një vizitë faktmbledhëse për vlerësimin e zgjedhjeve vendore. Gjatë takimit me përfaqësuesit e KIE-s, kreu i shtetit Meta shprehu shqetësimin se Shqipëria ndodhet në një krizë përfaqësimi. Delegacioni zhvilloi takime edhe me kreun e opozitës dhe kryetarin e grupit socialist. Zgjedhjet e 30 qershorit kanë sjellë në Tiranë delegacionin e Kongresit të Autoriteteve Lokale dhe Rajonale të Këshillit të Europës. Burime për Radio TV Ora bëjmë me dije se ka qenë presidenti Ilir Meta që ka kërkuar prezencën e përfaqësuesve të Këshillit të Europës në kryeqytet për të mbledhur fakte mbi situatën e paprecedent, pasi në zgjedhjet lokale 61 bashkitë në vend u fituan nga Partia Socialiste, ku në 31 prej tyre pati vetëm një kandidat socialist. Gjatë takimit me presidentin e Kongresit dhe përfaqësuesve të tjerë, Ilir Meta ka denoncuar mazhorancën se me vendimet e saj për të zhvilluar zgjedhjet e 30 qershorit cënoi demokracinë dhe integrimin e vendit. Shqipëria ndodhet në një krizë sui generis përfaqësimi dhe në çekuilibër të plotë të mekanizmave të kontrollit dhe balancës. Votimet njëpartijake të 30 qershorit nuk i dhanë zgjidhje krizës, por cënuan edhe demokracinë vendore, duke e zhytur më shumë vendin në rrugën e paligjshmërisë dhe kapjes së shtetit. Është etike për të ardhmen e qytetarëve shqiptar që kësaj situate të jepet një zgjidhje tërësore, duke kthyer legitimitetin e munguar institucioneve përmes votës së lirë të qytetarëve. Vizita delegacionit të KIE-s korrespondon edhe me situatën ku në vend 3 bashki nuk kanë drejtuesin e tyre, ndërsa 3 të tjerë po hetohen nga organi i akuzës. Për të dëgjuar të gjitha palët, 7 zyrtarët evropian kanë zhvilluar takime dhe me kreun e PD-s, sekretarin e përgjithshëm të Partisë Socialiste, si dhe me kryetarin e Bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi. Ndërsa të mërkurën, ata do të marrin edhe opinionet e trupit të akredituar të diplomatëve në Tiranë, por të kuptuar nga një palë tretë se çfarë po ndodh në Shqipëri. Pas vizitës 3 ditore, Kongresi i Autoriteteve Lokale do të dalë edhe me një raport gjithëpërfshirës për sa i përket zgjedhjeve të 30 qershorit dhe situatës politike në vend. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka paralajmëruar zhvillime të reja në politik pas takimit që ai ka zhvilluar me ambasadoren e SBA-s, ka theksuar se gjithçka shkon përtej Partisë Demokratike dhe është vetëm për shqiptarët. Rovena Nezir do të na informojë në këto momente nga selia e Partisë Demokratike. Rovena, të përshëndes, për çfarë zhvillimesh të reja bëhet fjalë? Në fakt, ka qenë një ditë e ngjeshur besa me takime në Selin Blu. Kryedemokrati Basha e ka nisur ditën me një takim në orën 10:45 me presidentin e Parlamentit Evropian Sassoli. Ka qenë një takim 45 minutësh ku është diskutuar kryesisht për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në fakt edhe një takim të jetë i rëndësishëm ka qenë edhe ai me delegacionin e lartë të Kongresit të Autoriteteve Lokale të Këshillit të Europës.
me të cilët mësohet se kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka diskutuar dhe për zgjedhjet. Kujtojmë se ka qenë ky delegacion i cili nuk ka pranuar që të vëzhgojë zgjedhjet e 30 qershorit pikërisht me argumentin se po organizoheshin vetëm me një parti. Megjithatë, menjëherë pas këtij delegacioni në Selim Blu ka mbërritur edhe ambasadori e SBA-ve zonja Jurikim, me të cilën një takim pra që ka zgjatur diku rreth 30 minuta, pas të cilit pikërisht kryetari Basha deklaroi se do të ketë zhvillime politike dhe surpriza që janë për të mirën e Shqipërisë. Në këto momente, në Selim Blu kanë mbërritur dhe aleatët e Partisë Demokratike si dhe ekspert përfaqësues, me të cilët mësohet se po diskutohet pikërisht për reformën zgjedhore. Një kontribut ky i Partisë Demokratike që vjen pikërisht edhe për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Megjithatë, për të gjitha detajet do të na informojë më shumë kronika në vijim. Faleminderit, Rovena. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha pati një ditë të ngjeshur takimesh me ndërkombëtarët në Selim Blu, pasi u takua me presidentin e Parlamentit Evropian David Sassoli dhe ambasadoren e SBA-s Jurikim. Kreu Demokrat Basha paralajmëroi zhvillime politike të rëndësishme, por nuk dha hullësi të mëtejshme. Ju siguroj që dita e zhvillime politike sot dhe atyre që do vinë do të jetë plot me lajme, me prioritete, me zhvillime. Në një prononcim të shkurtër për mediat, Basha tha se betejë që ai po bën nuk lidhet me përfitimet vetjake, por për Shqipërinë. Një gjë ju siguroj, gjithçka që po bëhet për të shërbyer një qëllimi që shkon përtej Partisë Demokratike dhe opozitës, qëllimit për t'i dhënë shqiptarëve një rrugë shprese dhe dalje nga kriza. Kështu që në këtë kuptim jam shumë i inkurajuar nga takimet e sotme. Takimet e Bashës në Selim Blu kanë vijuar edhe me aleatët ku është diskutuar reforma zgjedhore, por edhe aksioni opozitar. Situata me koronavirusin ka bërë që edhe Shqipëria të jetë në gjendje gatishmërie për çdo rast që mund të konstatohet në vendin tonë, sipas shefes epidemiologjisë në Institutin e Shëndetit Publik, Eugena Tomini, risku nga përhapja e këtij virusi mbetet i ulët, ndërsa paralajmëron qytetarët të jenë të kujdesshëm. Në vendet e Evropës janë regjistruar 27 të prekur me koronavirus. Si pasojë e situatës janë rritur masat e sigurisë dhe të kontrolleve. Aktualisht në Shqipëri nuk ka shenja të rrezikut dhe pse verifikimet vazhdojnë në të gjithë pikat doganore. Shqipëria sërish është në nivel të ulët të vlerësimit të riskut për përhapjen e koronavirusit në vend. Është forcuar survejanca e infeksioneve respiratore. Ndërkohë janë forcuar kapacitetet në detektimin në kohë të rasteve që në nivelin kufitar për të menaxhuar ndonjë gjendje apo ndodhi të jashtëzakonshme. Sigurisht që kemi forcuar aktualisht kapacitetet për mjetet mbrojtëse personale sepse janë shumë të rëndësishme në kontaktin e parë me pacientin. Në gatishmëri, mjekët janë dhe për të përballur fluksin e të prekurve nga viroza testinës. Në një javë, janë 19.000 pacient që kanë kërkuar ndihmën e bluzave të bardha. Çdo person që ka historik udhëtimi me kinën dhe që kanë shenjat e temperaturës, të rrufës, të kollës dhe vështirësisë të theksuar në frymarrje, plotësojnë kuadrin e plot të një përkufizimi rasti me koronavirus. Po sigurisht, jo të gjithë rastet janë me koronavirus, sepse ne jemi në kohën e stinës së dimrit, në kohën e infeksioneve respiratore të sipërme dhe të poshtme, që jo çdo shenjë klinike që sapo përmenda do të thotë që është koronavirus. Mjekët theksojnë se nuk duhet të neglizhohet asnjë simptom gripale, pasi kanë ngjashmëri me koronavirusin. Ndërsa kina avion punën në laborator, numri të prekurve me koronavirus po rritet frikshëm në Hong Kong, janë me rreth 4.000 pasagjerë është vënë në karantinë, ndërsa shënuar viktima e parë në këtë vend. Deri tani numri i të vdekurve ka arritur në 427, ndërkohë Kina po përballet edhe me kritika përse nuk e evidentoi më parë ekzistencën e këtij virusi. Një total prej 635 pacientësh janë larguar nga spitalet në Kinë pasi u trajtuan me sukses kundër koronavirusit, duke e çuar në 160 numrin e të shëruarve në 24 orët e fundit. Në total, numri i viktimave ka shkuar në 425 dhe numri të prekurve i ka kaluar 20.000 të konfirmuar të infektuar. Hong Kong regjistroi viktimën e parë me koronavirus dhe ai është një pacient 39 vjeç. Burri që banonte në kopshtet Whampoa kishte shkuar në Wuhan. Ati
atje ku shpërtheu infeksioni. Një anije lundrimi japoneze është vendosur tashmë në karantinë me mbi 3.000 njerëz në bord pasi zbuluan se një pasagjer rezultoi pozitiv dhe të paktën 8 persona të tjerë kishin simptomat e infeksionit dhe ethe. Ndërsa Hyundai Motor dhe filiali i saj Kia Motors kanë pezulluar disa linja montimi për shkak të mungesës së komponenteve nga Kina për shkak të koronavirusit. Shkencëtarët në Kinë janë duke u përpjekur të gjejnë kundra virusin, por mosveprimi në kohë i Kinës është kritikuar ashpër pasi nëse do të ishte lajmëruar në kohë, katastrofa dhe përhapja e virusit do të ishte parandaluar. Në ditën botërore të kancerit, Ministre e Shëndetësisë Gerta Manastirliu ka theksuar dhe ka veçuar rëndësinë e parandalimit të kancerit të qafës së mitrës. Ajo tha se testi për diagnostikimin e këtij kanceri ofrohet falas në çdo qendër shëndetësore. Tumoret janë një ndër shkaktarët kryesor të vdekjeve në Shqipëri. Çdo vit humbin jetën rreth 4.000 persona, ndërsa numri rasteve të reja shkon mbi 7.000. Në ditën botërore të kancerit, Ministri e Shëndetësisë Gerta Manastirliu ishte në Selenicë të Vlorës, nga ku tha se qeveria tashmë ka një program kombëtar për parandalimin e kancerit të qafës së mitrës. Testi për zbulimin e këtij tumori ofrohet falas në të gjitha qendrat shëndetësore. Që kapet dhe një ndër programe të rëndësishme është programi i parandalimit të kancerit qafës mitrës, që ne e kemi përfshirë si paket tashmë në programin tonë kombëtar në çdo qendër shëndetësore, ne zgjerojmë shërbimet për qytetarët. Partia Demokratike zgjodhi një marshim ndërgjegjësues për të dhënë mesazhet e saj në kuadër të ditës botërore të kancerit. Ish deputeti Albana Vokshi apeloi qytetarët për më tepër kujdes për shëndetin, ndërsa nuk kurseu akuzat për bashkinë e qeverinë. Shifrat në Shqipëri janë më shumë se alarmante. 20 raste të reja në ditë të evidentuara vitin e kaluar me tumore, ose 7.000 raste të reja në një vit. Duke përmendur këtu një shifër akoma më shumë friksuese, që shërueshmëria e kësaj sëmundje në Shqipëri është vetëm 20-25%. Të dhënat në lidhje me tumoret nuk janë alarmante vetëm në Shqipëri, por në mbar botën. Në vitin 2018, 18.1 milion njerëz u prekën nga kanceri, ndërsa 9.6 milion humbën jetën. Rreth 200 familje në rrugën Mersin Mema ankohen për gjendjen e degraduar të akseve rrugore, duke akuzuar drejt për drejt kryetarin e bashkisë Erion Velia, i cili ka shkuar në këtë zonë vetëm në kohë fushate. Po Erion Veli nuk o po në Tiranë, se nëse kem po ka për rrugas për punas për sen. Nuk bëhet me 3-4 pjesë qyshet me hangra atje në Tiranë. Atyre të qesën sa dorën e dirama e Erion Velia. Banorët e Tiranës për dite më shumë kërkojnë prej kryetarit të bashkisë që të rikthejë vëmendjen te problemet reale të qytetit. Mos më kanë pa ndonjëherë. Që sa ai thjesht ka marrë votat e ka shkuar në punë vet. A nuk i ka marrë me pas ku ka popullit. Nuk më duhet gjamu shesh atje. Në bashkitë malli jam ankuaj, kam qenë foto e Velis, në kategori që nuk i bën normal fare. Rrugën e kena përfaqe zez. Unë kam bërë disa herë ankesë, edhe absolutisht që nuk e ka vënë atë ujë në zjarr kërkush. Thirrja ime për Erion Velian të lutem, në pyll ka pembull. Këso punën e këtë rrugë. Me qizme, edhe në shtëpi këtu dalim, marrim atletet në çantë, edhe i veshim rrugë mallë, ja. Madje përmes ironisë, i kërkojnë që të pranoj faktin se infrastruktura është e shkatëruar. Rruga shumë e shtruar. Është shtruar? Po, se shohin në sytë, se rruga është në rregull. Mjafton të kalojë makina, s'kemi që do asfaltin. Fëmijët janë ata që vuajnë më shumë nga mungesa infrastrukturës. Kur bie shi, ne kur shkojmë në shkollë, atletet na mbushën me ujë dhe çorapet. Ne jemi keq. Po është e vështirë se ne çdo ditë bëhemi nëpër gropa dhe është e vështirë shumë. Rruga Mersin Mema ndodhet në njësinë administrative 11, por banorët shprehen se edhe pse paguajnë detyrimet, nga Bashkia e Tiranës nuk u është bërë asnjë investim. Naftëtarët e uzinës së Ballshit vjojnë protestat për pagat e prapambetura dhe rinisjen e punës në uzinë. Janë më shumë se 800 naftëtarë që kërcënojnë se në rast se nuk marrin zgjidhje do të shkojnë drejt grevës së urisë. Është shoqëruar me tensione protesta e punonjësve të uzinës së naftës në Ballsh në kërkim të pagave të prapambetura dhe rinisjes së punës në rafineri. Prej
Sipas ditës të së hënës, naftëtarët kanë bllokuar brenda në rafineri disa kamione që sipas raportimeve janë të ngarkuar me squfur. Ja, kjo është KCK-ja, ta bjeri këtu. Punonjësit e naftës thonë se prisnin një përgjigje nga Ministre e Energjisë Belinda Balluku, por sipas një njoftimi nga prefekti i Qarkut, ajo nuk do të jetë pjesë e një negociate që do të mbahet të njëjtën në Tiranë. Thënia ati që është mundësuar takimi, ditën e njëjtë, por jo me ministren. Se me kë, nuk e dim. Zhvishe njërë vetën tuaj nga petku i ministres. Kthe në një nën, kthe në një prind. A kam fëmijët e tu për të ngrem bukë? Sepse kjo zonë Mallakastra është pa bukë sot. Është pa bukë. Ndaj në kushtet e braktisjes së plot nga shteti, naftëtarët paralajmërojnë grevurie për pagat dhe rinisjen e punës së pezulluar që në shtator. Ata qeveria të shpalli falimentin, ose për ndryshe, ne të thonë ikni. Si e re që jam, duhet largohem nga vendi, por nuk duhet largohem nga vendi. Duhet punoj këtu, duhet jetoj këtu, pranë familjes. Uzina e naftës në Ballë shpezulloi punën në shtator me pretendimet se kompania naftënxjerrëse Bankers Petroleum nuk i furnizon me naftë bruto. Paqartësia për procesin e aplikimit për të përfituar nga rindërtimi pas tërmetit po shkakton kaos dhe radhë të gjata në 4 zyrat që janë ngritur për këtë qëllim në Bashkinë e Kurbinit. Qytetarët e konsiderojnë këtë fazë një tjetër burokraci shtetërore. Radhë të gjata dhe paqartësi për procesin. Kjo është situata në zyrën e ngritur për aplikimet online të programit të rindërtimit për banorët e prekur nga tërmeti i 26 nëntorit në Bashkinë e Kurbinit. Këtu s'pas ka borë që banë, se shumë njerëz, unë jam e smunë. Ka një 2-3 orë, po? A dini të aplikoni? Po, të pitë. Qytetarët thonë se ju duhet të presin orë të tëra për të aplikuar, ndërsa shumë të tjerë shtojnë se janë të paqartë për dokumentacionin që ju nevojitet për të kryer këtë proces që sipas tyre ka qenë i panevojshëm. Këna bërita disa herë, për është janë përfundimtarët i shama. Nuk e di, a servatja është e arsyeshme, ata i di atë punë. Unë di që për servatë tash 3 ditë si bëjtë dokumentat. Edhe sot nuk marroj këtë, dhe shkoj prapë, të filloj njëse nga aja. As ka darë me pa shpinë, të vërduke i hipoteka, as ka i kjo gjelebi ba Kurbinit, kam verë mi fotletër nuk i majnë. Ja du këtë, ja du lekë që kam dënë, majnë për lekë. Në Bashkinë e Kurbinit janë ngritur 4 zyra aplikimi online, një në qytetin e Laçit dhe të tjerat në njësitë administrative Mamuras, Milot dhe Fushkuqe, ndërsa procesi do të përfundojë brenda muajit Shkurt. Skenat të ngjashme me ato të filmave aksion janë regjistruar në aksin Korçë-Elbasan, ku një 27 vjeçar ka qarë 3 postobllogje policie për të shpëtuar arrestimi, duke lënë të plagosur 5 persona, mes tyre edhe një efektiv policie. Ky aksident masiv me pasojë 5 të plagosur është përfundimi një ndjekjeje të çmendur si nëpër filma të një 27 vjeçari në kërkim nga Korça në Elbasan. Protagonisti i ngjarjes është Aldiron Shehu nga Gjirokastra, person që rezulton në kërkim për kultivim dhe shitje të narkotikëve. I riu e ka nisur sfidën ndaj autoriteteve në Korçë, ndërsa deri në Elbasan ai ka çarë 3 postobllogje policore duke rrezikuar edhe jetën e uniformave blu që ishin angazhuar për ta kapur. Fillimisht, ai nuk i është bindur policisë në Korçë dhe më pas të Pogradec, ndërsa ishte në ndjekje ka çarë me mjetin e tij Passat me targa greke edhe një postoblok në Librazh. Aratisja e çmendur ka vënë alarm autoritetet policore, të cilët më pas i kanë ngritur një postoblok në krahas të Elbasanit. Por në këtë pikë, 27 vjeçari, sipas raportimeve, ka hedhur në rrugë një zinxhir me gozhd për të penguar ndjekjen nga një makinë me efektiv që i ishte vënë pas që prej Korçës, ndërsa ka goditur një makinë të policisë në postoblok e më pas 2 mjete të tjera në rrugë. Përplasja ka qenë fortë dhe përpasoj një prej mjeteve përfundoi përmbysur në rrugë dhe 5 persona mbetën të plagosur, fatmirësisht jashtë rrezikut për jetën. Në këtë aksident të shumëfisht përfundoi në pranga edhe vet 27 vjeçari Shehu. Nga kontrolli i mjetit nuk u gjetën armë apo lëndë narkotike, por vetëm disa targa automjetesh që po verifikohen. I riu ndërkohë rezulton se një sfidë të tillë ndaj policisë ka bërë edhe në vitin 2018 kur nuk i është bindur urdhrit për të ndaluar. Policia e shtetit mohoi të ketë pasur dështona me armëzjarrin të ngjarjes, siç edhe u raportua fillimisht nga vendi i ngjarjes. Lideri i lëvizjes Vetëvendosja Albin Kurti ka marrë sot detyrën. Në mbledhjen e parë të qeverisë, Kurti i bëri apel ministrave të lënë zyrat dhe kolltuqet dhe të dalin në takime me qytetarët.
Pas gati 15 vjetëve opozicë, lideri i lëvizjes Vetëvendosja Albin Kurti ka marrë zyrtarisht detyrën